C'est pas bien. Adrita me fall. Adrita me fall pasha zotim kafshit pidora. Yo, përshëndetje shqipët e mirë, së erdha. Tani video e re për gaming. Mirë së erdha shqipët e mia. Tani video e re e lojës Bad Guy School. On shqipe kjo loja që kena lujt pjesën e parë, kene pëlqy shumë. U thon maramend se komente kemi pas shumë lojka. Lojka të më thonë se kena kalue. Ku më thonë 5000. Për momentin tashin bon 3700 që shikun po une. Tashin të ardhmen në ashta kanë mundru vesh. Po momentin o 3700 po apet. Po më no me bon. Shqy që shqipe pare se me nësjën së vitës më sarënë me bo like, comment edhe subscribe që është ma modhja. I filloj në lojës. Edhe jena këtu shqipe ku kena me. Dhe me thonë kitë ko ka mirë. Këta ko ka na pet në shkollë kenor. Dita re, lezet lëg. Edhe këtu jene të po ujnë. Mësusat që e këta dy shqipe që i ku mguca dit. Që unë ka njek, do ishe me mrej. Shqy që shqipe kitë mirë është ta shojmë këta shpëtu ka mi po këta djemët. Edhe me full me këta djemët që këta me madhon mu një mision. Që shqe dini shqipe këta umë jopin mu mision në gjdo dit që ka kom e bo. Shqy që ta shojmë që apo në dojnë me në thonë tash. Okej, okay, por në thot shqipe të njajnë tënë si kur dje. Me shku edhe mja u bo në ftyrë dhe me thonë studentave. Okej, okay, që ti nuk pja bojnë shqipe se që ky këshyrë mu rej. Që ty në dyve edhe këta këshyrën mu rej. Ok, ma jo petë shqipetash misionin tjetër. Që është mi gjujt letra femrave jo femra po dormitori. Im doko që i bjen në banjon e vojzave, ha? Është në... Jo, në klasë dhe me thonë që tu. Që ku ku kanë letrat. Do të mi marrë kërë që ta letrat. Shpa, a, unë për mujhëm, jo mërë që ku i pasë këmë ozër. A, për duhet mi a gjuj shqipe vojzave në dritore, adi. E, ta u lëndë, për ta gjuj një letë në dritore, ta u lëndë a voze. Ku mërë në të ashtë një me ty, Leonora, Afërdita. O, ma mështë pa me emra. Filonia, Filonia, shqipe, së po përmen një emra se gabuva. Filonia, Fistekja. Ta gjuj në që atje. I, o, unë po duhet migrojt. Unë po duhet migrojt. Timar, op, gabim. Që të dishtë aty. Shqipet me shkutash të këta djemë, ta pet me këshu qa po thengë ta tash me bu. Prof, a mos ki, mos po dënë, prof, morre, a? Mos po ki që, a, po mnjek profesori. O, profesor. Po, a për shetë që i kishti për meje. I kishti për meje. Tullo me që djallin që tu e borë pak. A muj me bo mua betë se gjuna. Ha? Oh, kur gjonë s'pon bënë i shqipe. Këshyre për rej, kur gjonë s'pon bënë. E ku më kom që djallin shqipe. Shketa gjenë për loke se zvynë kë. Dy pare zvynë shqipe se nuk kam su e në shkollë. S'kam su kë në shkollë duhet me gjujtë. Diku për jashtë ta shkollës. Se shqipe ku të vishë në shkollë du të me mësu e jo më ullë aty në karrik. A i ke shpinë që tu, onë që ke shpja jute. Hec, ku pëdush me qua? Pëdush me qua nalë ku e ki kompjetirin ku pëllush lojna. Qëtu? Qëtu rej? Para me në shqipe tash mësu si ku të thëtë. Ku është ajt joli? Valla nuk e di ku ajt joli. Hec, edhe ti problemat. Ka dol pishpis. Qysh mujte me dol pishpis? Ku është ai mëre? Ku është? O, oh, prite boj! Që ku e kom gjujt pasha zotën? Edhe, ta gjuj shqipe në kulm diku, a muj me gjujt në kulm? Oke, okay, s'po ban, oke. Okay. Shqip shqipe ta ta djenë, ta kështu që farë misione i kanë me mu, ishola dishka mirë. Smash up the principal's car with a baseball bat. Oh, yes, që kja që akum dosh mas shumë ti. Mja prish shqipe makinën e mësusit e që ti. Mja prish makinën me asë shtok të baseballit. Okej, okay, që tu të me thonë koka shtok a baseballit, a mës gabu. O, oh, jo, për jo është a koka. Me shpak, punë e shtok të baseballit, s'kam që tu. A bërë me dit, a du të me shko me marrë në ikun, apo? Okej, okay, besaj du të me dalë jashtë. Edhe me shku në kom, dhe që ati pusht. Që kjo kuka kjerë, ja? Mëse keni nga tru se dytë kaltër kukën, mëson që kjo? Jo, që kjo është, okej, okay, po... Okej, okay, po... What the fuck? What the fuck? Unë jam t'i grën kjerë, ta!
A bën me dit po unë ja po s'kum. Po s'qel sa të mësusit a. Valla mësusit a ku mor kjerën. Një shqipe ja ku mor kjerën mësusit. Para për në shqipe ja ku mor kjerën mësusit. Juhuu. Ajde mësusit a ku mvjall kjerën. Oke, okay, do shqipe po thot mja prish kjerën mësusit. A mo po thot duhet mja prish kjerën me shtok të bejsbolit. E unë shtok të bejsbolit s'kam. Vesh pak mës duhet me shku në shqitor. A moj me këshir mapën. Jo. Vesh pak, duhet shqipe me lyp ku është marketi këtu. Oke, okay, duhet me gjithë një market të shqipe po s'po, s'ka që tu be kërka market. E di ku ke qaj marketi, po ku marru ku është. Oke, okay, marketi ku ka që tu. Amo, une nuk kam parë, o burë. Une s'kam parë, e shqipe. Që aty jam problemi, adin qysh kam me blinë e sen këtu kur s'kam parë. E një toj po poshti, kam 0 cent. Pa më dhe këtu s'ka shtok dhe zbolet, be. Nuk e di qysh po thot mja prish. Qa mujnë a me ble, qyre shqipe qa po mujnë këna me ble. Dinamit, raket, kësi që lynë, shkrebs edhe shigjet. Jo shigjet a mon kësi me gumë, po. A mujnë me ble, 15 euro, s'kam pare. Oke, okay, kështë që shqipe, o, oh, që fusha futbolet. Fusha futbolet, edhe unë po të me lujtë futbol. Fusha futbolet, edhe unë po të me lujtë futbol. A mon nuk është futbol, shqipe, kjo është futbol i Amerikan. Që? Oh, e ku mërë topin, që e të mnjek mërë këta mu? O, zët, okej. Shqipe, kjo loja është, kush e kap topin, tiret i gjuën mas. Okej, okay, okej, okay, okej, okay. Unë e kom e fitu, unë e kom e fitu, dhe... Tala! O, në unën. Që ka më gjipë më rëjnë këta, së është mërë loja për me tre? Që shme lëshu topin mërë? Vesh pak, që shme lëshu mërë topin? Qyre, me zveti e ndur rejat atash. Opa, jo, valla me zveti mu tash me kanë vusë. Oh, e kanë myt një unën, okej. Okay. Tja kalëzaj une se e ku marrë leje në une, pimoti, atë pse jemi shkollë. Tala, tala! Tala, edhe tala! Qa po më të broski, duhet mjë shkel, valla, duhet mjë shkel. Ma që e lot gjallë ku ka që kjoj. Kuuuu! Ku kësaj ku marrë shpecin o birë. Oke, okay, qëkojnë e shqipe për na ku jina konë edhe t'ja prishmi kjerë i mësusit. Ta shqipe duat me gjetë konë është. Oooo, oh, wow, sala sporti. A, ah, sa kom posë shef shqipe edhe në shkollë. Gjithë mu kom posë shef o burë me lujtë. O, oh, që ku ku kanë këta të bejsbolit. Që ku ku kanë shtogat. A e kam? Yes, që ku e posëna. A, ah, shqipe me qëton, ta shqipe ka dhe qefi në në, o, oh, që mërsa i gotë kjo, 2 metra njërë. Tja ku e ko atë tje pushtë, amo, jem të mojtë barkin me dora, burse më kanë rej pora, s'kam qa me hongër, bilet dishkat kisha hongër. Ajde tja prishëm kjarë në burë. Prishja kë... Oh, oh, më stu që kom e kështë, oh, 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 what the fuck? Kum ka gjujt, posh Allahen. Kum ka gjujt. O, tash pos nga kishe të këtu kishe më ka shërue. Që e Rozilja. Rozilja, apenish zilën. Apenish zilën. Apenish zilën. Cilë është ma i bukur shqipe, unë a ky. Që kje lo, që ka që. O, zote i malë. Pse nuk përshkesh në shkollë. O, burë, një loj shumë e mirë, mu i me thonë. Tash e qa po thënë tash me pun. Start and win a fight in the cafeteria. Wow, shqipe problem, problem kanë qit. Po thëjnë, shkën kafe, edhe bën fërka me dikon. Tja kalë zëjnë me shtokë bejsbolet, që që ti jo. O, së të pëmë dhimë që këtë jale. O, më su kapni me mua burë, jep shumë i fort. O, dhe vitin te për mysë. A, pa, pa, a, pa, pa, pa. Ti po tënë për mu me të keqë. Ti po tënë me mu me të keqë, a. Ti po tënë me mu me të keqë, a. Pa, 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 pa. Kush po koqe me mu murimo. Kush po koqe me mu murimo, a. Kush po koqe. End of the day one. E kena kry shqipe ditën e parë në punë. Që kjo kon shqipe dita e parë në punë. E, në punë. Në shkollë. Po mjë apin edhe pare, 15 euro, 15 dolar i kumbon. Firecracker, po thot me gjujt një dinamit, një trital, po thot te profesori. O, zët, po une profesorit, që përshat po më vjen keqbe për që ta dyt? Shqipe, a i një gati, mi a fut topit.
Jo, këti njeri, topet. Ti? A nuk po të dhima të shukja, që ku shkaj shukje? Opa. S'pi bis, po muj miro, shipe. Shipe, që ke ku ka nevoj shumë e bukur. Që shipe, që shpa da minzon kjo djale, që shpa da minzon dyjat. Une një, sun po muj me nzon kjo dy. Qa ti e kime shku? Qysh ju dyja, a sun po gjini, na i moshko matë mirë, që mu kum kini, a? Qyur far jam une, qyur far moshkoll jam. O, m'fali se kum gabu. Se, po, ato e kam vetëm për... Qyur mërë po do, mos po do me nzerak. E mërë qa ki? Qyur alo, po do mi full kësaj. O, ti djall. Ti djall, po ti... Mdokot ti, mdokot nuk po kuptoj shë shqip. Qa po dridhash? M'fal, në loqk. M'fal edhe ti se së të ishtë amir ro. M'fali. Oke, okay, shipe mu shumë me marrë një tritol. Ku ka mërë tritole këtu. Ah, tritole mundet me pas të dhoma e kimis. Se në kimi bonë këto eksperimentet. Edhe kimia onë shqitu apo që. A kemi nëjë tritol? Qysh po shqia s'kemi tritol. Nuk koka të dhoma i kimis. Okej, okay, besaj shipe se tritol mës ka me blin market. A di se në shkoll nuk ka. Besaj marketi du të me pos tritol. Se kur kesh pores në market, pat do me thonë. Ndokët, ha? Valla ndokët pat. Si jam shumë i sigurt. Sh abon me dit ku ke qaj marketi o burse. Po është e shipe shumë zër me gjit marketi. Duhet mu kon... Duhet mu kon markete, ku duhet mu kon? 100% shipe duhet me post trital, ha? Këtu, 100%. Shkojnë a shepe pra tja gjujnë a drejtorit që tritolin, tja lojnë a para komës. Ku ta she? Wow, ku ta she tritolin para komës? Ku she ka shti? E? Kështu që e një toj pa shepe që ku është? Kështu që bënja shepe gati, që ku është? Që ku është? Që ku... Opa, opa, opa... Wow, what the fuck? Ise po vjeka! A drejtor im fal! O drejtor, o drejtor, o drejtor, o drejtor... Të të më falë pasha zotim ka fshit për dorës. O zot. O të rëtër më ka fshit për dorës, o bro. Na, manë gjiti. Drejtore. O drejtor. O drejtor. O drejtor. O drejtor. O drejtor. O zot, s'po mujmo me qëtë loj. Shipe, s'po mujmo, shipe me qëtë loj. S'po muj, shipe mo me qëtë loj. Shipe. E po, shipe, pi që tu tash po fillon epizod e rej. Edhe, të me thonë, me bon e problem tjetër në shkoll. Shipe, unë pjaullon, shipe, qëtë video ju me po. Në video në rrës që vjen qësë ju ka pëlqy, shipe, që kja. Të video ja më pashme, shipe, s'keni mujt, mi bon 5.000 lojka. Në qësë në qëtë video nuk ju bani 5.000 lojka atëherë. S'po di qam ju thonë, shipe, bani 5.000 lojka, shipe, qëtë video. Edhe mos harreni me bon subscribe që është më madhja, me komentu diçka. Edhe shipe, Allah ju rujt, ju dhash pasoj fat lumtëshën të gjithmonë, të ne ju i David Doneros, unë ju përshëndet të gjithve, edhe miropafshim.